Për ndarësim të vendin tonë në bashkimin Europian, e shikon të largët këtë ditë, këtë proces, do tjetë i gjatë? Tani ka dy largësi, do thoj unë. Më thoj. Ka një largësi që do të quaja reale, që ka të bëjë me atë se sa afër ne shqiptarët, Shqipëria, është ndaj standardeve evropiane. Pra, sa Evropë kemi ndërtuar në Shqipëri. Okay. Ky është thelbi. Duam të hymë në Evropë që të ndërtojmë do më që Shqipëria të jetë si Evropa në kuptimin e standardeve demokracisë, standardeve, ku e di unë, qofte edhe në ato standardeve shumë banale që ne i kemi për ditë në rrugë të plerave. Nuk hymë do të në Evropë qofte se zbën atë ndarjen diferenciale të plerave, aty ke organiket, ke ato të përzierat, plastikat, e gjamin e këto të gjitha, nuk hynë dot në Europë. Nëse sa largë jemi ne në këto aspekte, për të mos të folur për demokracinë, e tjera, se i kemi thënë qindë herë. Në këta aspekt, unë e shofë shumë të largët, këtë ditë, pra në aspektin. Pastaj, nëse mundet të futesh për arsye geopolitike ose jo, si fjala vjen, i thonë tani të fusim Ukrainën në Europë, me gjithë është një vënd me korupcione, me 1000 probleme, për arsye geopolitike, kjo nuk e di, por unë edhe këtu e shikoj largë, sepse ajo që thash më herët, kur diskutuam për rritin e të djathtave në gjithë Evropën, që kanë shqetsuar këto partite sistemit, që mund të quhet partite qendrave majtë djathtë që si thush janë gjithmonë për idenë janë më evropianiste, rritja e të djathave i ka shqetsuar dhe një nga gjërat është të vonojnë hyrjen e këtyre vendeve që do t'japin dhe më shumë vota për kundërshtarët e tyre politikë, për shumë arsye që i lidhen me vështirësi që kemi ne, me gjithë problemet që sjellim ne Europës. Okej, Lubonja, kemi 3 minuta në dispozicion, kështu që unë do t'a përmbledh pyetjen time me 2 pyetje brenda. Do të flasim pak për partinë më të re, prezantuar nga